Zoti besim integrimi evropian dhe në NATO është një synim kryesor i qeverisë së re të Maqedonisë. Për gjithë këta vite mosmarrëveshja për emrin me Greqinë ka qenë një pengesë. Si do të kaloni këtë problem? Ne këtu punojmë në disa aspekte. Dhe më thënë, nëse ky është qëllimi kryesor i jonë, ne punojmë drejt reformave që të plotësojmë gjithë agjendën që ka të bëjë me implementimin e standardeve që duhet Maqedonia të plotësojë për integrim të vendit në Bashkimin Evropian dhe NATO. Prioritetet të cilit caktuar aty, si dhe ruajtje të marrëdhënieve të mira ndërtnike brenda vendit për të ruajtur një stabilitet dhe siguri brenda vendit. Momenti i tretë është ajo që dhe ju përmendet, zgjedhja e kontekstit apo çështës së hapur lidhur me emrin me Republikën e Greqisë. Ne kemi një qasje të hapur në këtë temë, në këtë drejtim, dhe jemi të interesuar që të intensifikohen, domethënë, bisedimet lidhur me zgjedhjen e çështjes së emrit, domethënë të ketë një kornizë me dinamik dhe përmbajtje të caktuar dhe rritje e nivelit të bisedimeve. Ndërsa kërkesa kryesore në këtë drejtim është që kërkojmë dhe vlerësojmë që faktori ndërkombëtar mund të japet kontribut me një kyçje më intensive në këtë proces, në lehtësim dhe ndërmjetësim të këtij procesi të dialogut apo negociatave ndërmjet Maqedonisë dhe Greqisë për zgjedhjen e kontekstit të emrit. Pasi që edhe pse llogaritet që pasojat apo çështja është bilaterale, ne vlerësojmë se implikimi i këtij konteksti të hapur është multilateral. Gjithsesi, drejt për drejt ndikon në integrimin e vendit në Bashkimin Evropian dhe NATO, që është një temë multilaterale, është që të kalon vetëm për masat bilaterale, dhe gjithsesi në aspekt bilateral Maqedonia dhe Greqia kanë marrëdhënie të mira ekonomike. Greqia është një nga vendin e dytë të tretë në tregti me Republikën e Maqedonisë, ndërsa është pjesa më e madhe e tregtisë së Republikës së Maqedonisë vin mbi 60% realizohet nëpërmjet Greqisë, gjithsesi në portit Greqisë. Dhe kjo gjithsesi dua të them që tema, edhe pse është bilaterale dhe kërkon zgjedhje bilaterale dhe duhet të jetë ashtu që të dyja palët të gjejnë një zgjedhje të përbashkët të pranueshme, kërkon një involvim më intensiv të faktorit ndërkombëtar dhe agjenda diplomatike të cilën kemi realizuar të kaluarën ka qenë mund të japim këto argumente. Dhe më thënë, një të tregojmë që jemi të interesuar për të zgjedhur, dhe të jemi konstruktiv, kërkojmë një dinamik më intensive, me një agjend të caktuar të takimeve dhe me rritje të nivelit. Dhe më thënë, ne pranojmë që të vazhdoje në kuadrë të kombeve të bashkuara, por vlerësojmë se ky proces mund të plëcohet dhe të ndihmohet nëse intensifikojmë takimet, definojmë një agjend ku do të ketë përmbajtje të caktuar dhe do të ketë dinamikë të caktuar. Dinamikë të cilat do të ketë dinamikën si pas agendës e samiteve apo të këshilleve të Europës, ku do të mund të konsiderohet kjo çështje dhe progresi, apo të NATO-s, dhe gjithsesi të rritet niveli nga niveli i përfaqësuesve në nivel të ambasadorëve, të rritet nivel ministrash apo kryeministrash që të mund të ketë një shtytje këtij procesi. Do të thënë, kjo është ajo të cilën ne vlerësojmë që mund të ndihmojë kësaj zgjedhje, dhe ne gjithsesi se në përbërjen e re qeveritare kemi vendosur në piedestal prioritetin e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian dhe NATO. Çfarë roli kanë shqiptarët në negociatat me Greqinë? Shqiptarët janë faktor i rëndësishëm dhe i shtetit, me vetë faktin që nga pavarësimi i Maqedonisë dhe sidomos me parimet e marrëveshjes së Ohrit, qeveritë në Republikën e Maqedonisë përmban një faktor politik shqiptar, përcakton rëndësinë politike dhe shtetëformuese që kanë shqiptarët në Republikën e Maqedonisë dhe nuk ka tema të cilat janë të rezervuara vetëm për një komunitet. Dhe kështu është edhe lidhur me çështjen e emrit. E pasi që në këtë drejtim, çështja e emrit, sado që në opinion është e prezentuar që është çështje që prek identitetin e bashkëqytetarëve tonë Maqedonas, gjithsesi se çështja e emrit të shtetit është çështje që prek çdo qytetar, dhe këtu dhe shqiptarët, dhe prek interesat të shtetit dhe të ardhmes vendit. Prandaj dhe roli i shqiptarëve është i drejtë për drejtë. Ne me vetë faktin që edhe në përbërjen e kaluar qeveritare, kemi patur digastere, si që është Ministria e Mbrojtjes, dhe
pozicion të zëvendëske ministrit për integrime europiane, të cila drejt për drejt lidhen me reforma që ka të bëjë vendi dhe progresin drejt integrimit apo antarësimit të plot në NATO dhe Bashkimin Evropian, kemi treguar që shqiptarët janë të interesuar dhe janë faktor në progresin e vendit drejt integrimit euroatlantik dhe agenda diplomatike intensive, si në nivel të ministrive po ashtu edhe në nivel të politik të kryetarit të partijës si zotit Ahmeti, në të gjitha qendrat botërore të vendosjes, ka dëshmuar interesin dhe rolin që faktori e politik shqiptar në Republikën e Maqedonisë mund të bëjë në drejtim të zgjedhjes tyre temave, si që është edhe çështja e emrit, lidhur me integrimet euroatlantike. Rezultatet e tilla janë që ka patur, mbas takimeve që kemi realizuar, ka patur propozime nga mediatori Nimitz, po gjithsesi ka patur edhe dhe me thënë qështje bashkëpunimit ndërkufitar, apo bashkëpunimit fqinësor, në fqinësia mirë është një nga tema që ishte edhe në konkluzat e Këshillit të Europës, dhe në dialogu në nivel të lartë është e paraparë si një nga prioritetet, dhe gjithashtu prononcimet të cilat bëri kryetari i Francës, presidenti Hollande, më herët në konferencën që u mbajt në vitin e kaluar, në Sloveni, si dhe kancelarja Merkel dhe shtetet tjera të cilet kanë bërë shtytje për gjithësisht për zgjerimin e Evropës në Ballkanin Perëndimor, dhe shtetet tjera konsiderojmë se këto tema dhe ky angazhim i faktorit politik shqiptar, po një herët edhe i qeverisë në përgjithësi, ka reflektuar në ato që ka sensibilizuar këtë çështje, në ato që tani më nuk pretendoa që kjo çështje do zgjidhet vetëm me dialog ndërmjet Maqedonisë dhe Greqisë, po duhet të ketë një përkraje apo lehtësim apo ndërmjetësim edhe nga faktori ndërkombëtar, qoftë ato të jenë vendet anëtare të Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuara ose institucionet si që janë Këshilli, Komisioni Evropës, apo Kombet të Bashkuara dhe NATO-ve. Si zëvendës kryeministër i Maqedonisë, cili është raporti juaj me kryeministin Nikola Gruevski? Ne jemi partner politik të koalicionit dhe si pas marveshës për koalicion ashtu dhe realizohet bashkëpunimi in, ashtë bashkëpunim profesional për një qeverisje si pas programit të cilit kemi hartuar, një program të përbashkët nga platforma tona politike zgjedhore. Dhe mund të them që këtu në këto prioritetet e platformës politike zgjedhore të cilit kishë Bashkimi Demokratik për Integrim, janë përfshirë në pjesën e programit zyrtar të qeverisë, përfshirë tu edhe prioriteti për implementim të marrëveshjes së Ohrit, dhe prioritetet tjera, si që kemi të paraparë integrimin e vendit në NATO dhe BE, dhe në kuadrë të këtyre prioriteteve në kuadrë të këti programi dhe realizohet edhe bashkëpunimi jonë në interes të realizimit të këtyre përcaktimeve. I rikthemi dhe herë çështjes integrimit. Cila është strategjia juaj për integrimin në moment që mbetet i bllokuar procesi? Vazhdojmë me reformat, pavarësisht dhënjes së datës qytetare për të filluar negociatat. Dhe kemi shfrytzuar mekanizmat të ndryshëm, si që ishte dialogu në nivel të lartë, apo i njohur si FLAT, kemi bërë të ashtu quajtura self-screening, apo një pasqyrë të realizimit të reformave të deritashme, një proces i cili realizohet në momentin kur vendi fillon zyrtarisht negociatat me Bashkimin Evropian, me qëllim që të mund të përcjellim reformat, dhe gjithashtu tani po bëjmë përgatitje që në kuadër të komiteteve apo të Këshillit për stabilizim asocim, ku ne realizojmë brenda vitit takimet edhe teknike dhe zyrtare, lidhur edhe politike, lidhur me progresin, lidhur me marrëveshjen për stabilizim asocim, të inkorporojmë mekanizma ku do të përcjellim edhe reforma që kanë të bëjnë me implementimin e legjislacionit evropian, apo e njohur si programi nacional për implementim të legjislacionit evropian, me qëllim që të mund të përshpejtojmë këtë proces, të kemi takime jo një herë, po dy herë brenda vitit, të kemi raportim për punën e bërë, me qëllim që të kemi një bashkëpunim më të drejtë me Komisionin e Evropës dhe të jetë një formë e
kalimtare e angazhimit më të madh të institucioneve të vendit dhe bashkimit evropian derisa zyrtarisht të fillojmë, domethënë negociatat. Domethënë reformat janë një, siç përmenda edhe më herët, e dyta është në kuadrat të strategjisë është të ruajmë stabilitetin dhe marrëdhëniet ndëretnike brenda vendit, qëllim që të ruajmë stabilitetin e vendit. Dhe e treta është të krijojmë një agjendë më intensive lidhur me zgjedhjen e kontekstit të emrit me Greqinë dhe këtu me një përkraje edhe më të fuqishme të faktorit ndërkombëtar. Si ishin raportet mes shqiptarëve dhe maqedonasve? Kujtojmë këtu tensionimet e herpasershme që çojnë në përplasje mes dy etnive. Ajo që është më rëndësi, duhet të theksoj se marrëdhëniet ndëretnike janë një temë që vazhdimisht duhet të kultivohen në drejtim të avancimit apo përmirësimit të çështjeve ndëretnike. Vetë marrëveshje e Ohrit dhe ndryshimet kushtetuese që dolën nga viti 2001 ishin në këtë drejtim për të krijuar balance më korrekte brenda komuniteteve në Maqedoni, sidomos në rendet e parë shqiptarë të Maqedonasit, si dy komunitete më të mëdha që jetojnë në Maqedoni, dhe kështu të krijohen mekanizma, siç thuhet edhe në preambulën e marrëveshjes së Ohrit, të krijohen mekanizma që të instalohen vlera demokratike sipas standardeve të komunitetit euroatlantik, gjithsesi që vendi të jetë antar e Bashkimit Evropian dhe NATO. Këtë pse e them, pasi që marrëveshja politike apo premtimi i madh që është bërë qytetarëve të Maqedonisë vitin 2001 pas pavarësimit dhe domethënë me marrëveshjen e Ohrit 2001 ishte që do ta ndërtojmë këtë shtet të përbashkët multietnik me parametrat apo me kriteret dhe parimet që të ta bëjnë antarët e plotë të Bashkimit Evropian dhe NATO. Ngjecja në procesin e integrimeve, me sfidat të cilat ballafaqohemi, normalisht krijon pritje të ndryshme të qytetarëve. Nëse maqedonasit, domethënë, bëhen më skeptik lidhur me integrimet, duke bërë një lidhje të drejtpërdrejtë me çështjen e identitetit, për shkak të çështjes së hapur të emrit, shqiptarët vazhdojnë të konsiderojnë se e ardhmja e përbashkët apo e ardhmja më e mirë e vendit është në Bashkimin Evropian dhe NATO. Dhe kjo krijon një hapësirë për divergjenca në drejtim të pritjeve të qytetarëve se cila dhe është e ardhmja e vendit dhe kur do ndodhë kjo proces integrues. Prandaj është jashtëzakonisht më rëndësi që në këtë situata të ruhen marrëdhëniet të mira ndërretnike pasi çdo provokim eventual, edhe me karakter jo etnik, mund të devijoj dhe të marrë për masa etnike që normalisht merë implikime më gjëra politike dhe të stabilitet të vendet. Pik, a rezikojmë të tensionime të herë pasershme në një konflikt më të gjërë etnik, ndoshta dhe që mundësojnë dhe ndoshta dhe në një ndarje të Maqedonisë? Por nuk duhet të spekuloj me temat të tila, pasi që këto tema spekulative janë jashtëzakonisht me ndikim në politika në rajon, dhe janë temat që vazhdimisht rajonin e mbajnë peng në drejtim që të komentohet apo të shfrytëzohet nga strukturat të ndryshme politike radikale apo se interese të ndryshme që të japen alternativat të Europës apo të NATO-s. Ato që dua të them dhe që është jashtëzakonisht e rëndësishme që alternativa dhe Maqedonisë, Shqipërisë dhe gjithë rajonit është alternativa e Bashkimit Evropian dhe alternativa e NATO-s. Çdo alternativë tjetër nuk është në të mirë të qytetarëve në drejtim të paqes, stabilitetit dhe prosperitetit. Nga që ajo që ne konsiderojmë, që është si shqiptarë në Maqedoni, është që të krijojmë standarde më të larta, që të krijojmë vlera më të larta demokratike, një përfaqësim më të mirë në institucione dhe në normal edhe në sektorin privat edhe të biznesit. Dhe normalisht të lirisë të shprehjeve në sektorin civil në të gjitha sferat e jetës politike, civile dhe private, dhe kjo realizohet duke implementuar standardet për integrim në Bashkimin Evropian dhe NATO. Dhe kështu të krijojmë edhe një infrastrukturë më të mirë për bashkëpunim edhe me Shqipërinë, edhe me Kosovën, me Malin e Zi dhe vendet tjera të rajonit, një formë të shprehjes më të lirë të identitetit, të drejtave dhe të krijimit të një mundësie më të mirë për punësime, më shumë punësime, për më tepër investime dhe ajo që është fund një jetë më cilësore në aspektin
ekonomik material dhe me vlerat e plota kulturore, shpirtërore të identitetet të cilet ne i përcaktojmë. Si shqiptar i Maqedonisë, por dhe si zyrtar i lartë i qeverisë, si e pritet lajmin që Shqipëria mori statusin kandidat për në BE? Unë të them që ishte lajmi më i mirë vitin 2014, pasi që kishte lajm definitivisht i mirë jo vetëm për Shqipërinë, për gjithë shqiptarët, po për Maqedoninë dhe rajonin, po do të them edhe për gjithë Evropën. Pasi që kjo është edhe një sinjal për të gjithë ato të cilët kanë vënë në dyshim të ardhmen europiane të rajonit, është një sinjal që procesi zgjerimit të Evropës në Ballkanin Perëndimor ka shpresa, procesi integrimit të zgjerimit të Evropës në Ballkanin Perëndimor është më e mira për këtë rajon, dhe të gjithë ato të cilët mendonin që euroskeptikët do të dominojnë duke qenë më të rezervuar ndaj zgjerimit të Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor, kjo dëshmoi të kundërtën. Dhe prandaj ishte edhe një sinjal motivues për vetë Maqedoninë që integrimi i Maqedonisë dhe rajonit në Europë mbetet në agjendën evropiane, mbetet në prioritetet e Evropës, që të vazhdojmë të përforcojmë bashkëpunimin tonë dhe të vazhdojmë me reformat për integrim evropian. Me fjalë tjera do të thënë është një sinjal që thotë që ëndër rajone evropiane gjithmonë bëhet më afër afrohet realitetit dhe aspiratat tona për bashkimin evropian kanë të ardhme dhe kërkojnë punë dhe përkushtim në këtë drejtim. Mendoni se Shqipëria mund të ndihmojë në këtë aspekt Maqedoninë për kapërcimin e problemeve? Këtu duhet të them që do të ndihmojmë bashkë. Maqedonia ka përvoja me status kandidatin nga viti 2005. Kemi të zhvilluar reforma në të gjitha fushat që parashohin të gjithë kapitujt bisedimeve që duhet fillojnë me bashkimin evropian, e si në fushën e drejtësisë, në fushën e lirisë të drejtave të qytetarëve, lirisë fundamentale, lirin ekonomisë funksionale apo ekonomisë të tregut, reformat në aspekt të administratës publike, me fjalë tjera në të gjitha dikasere. Dhe këtu mund të këmbejmë eksperiencët tona me reformat ku jemi, së bashku të bëjmë ekipet e përbashkëta me institucionet dhe autoritetet e Shqipërisë, dhe gjithashtu në shfrytëzim të fondeve evropiane, këtu mund të bëjmë shkëmbim eksperiencës, ndërsa ne gjithsesi nga ky proces, nga ky hap i avancues për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, do të përfitojmë edhe nga përvojat e Shqipërisë, po do të përfitojmë edhe si një shtitje, një motivim plus në punën tonë për temën tonë kryesore, si shpërmenda integrimin e vendit në Bashkimin Evropian, që ngelet si prioritet strategjik, dhe kjo jep edhe një argument më të fortë, më të fuqishëm politik për punën të cilin po bëjmë, për të mbajtur në piedestal më të lartë prioritetin nr. 1 integrimin e vendit në Bashkimin Evropian dhe NATO. Gjithsesi duke patur parasysh ato që thash dhe ruajtje marrëdhënieve të mira ndër etnike brenda vendit. Zoti Besimi, ju faleminderit. Faleminderit.